Dërë miqë, selamu alejkum, ja ku takojmë edhe sot për të vijuar takimet në ciklin e përjavshëm, ky është Islami. Do të flasim sot për disa prej adhurimeve të veçanta, po gjithashtu do të flasim dhe disa prej, për disa prej mëkateve më të rënda dhe më të veçanta. Edhe sot do të jemi në shoqërinë e Hoxhës nderuar Britar Haxhiu. Hoxhë, selamu alejkum, mirë se vini. Aleikum, selamu alejkum, mirë se vini. Hoxhë, në thamë në emisionin e kaluar se Islami është një sistem jetë ku njeriu edhe gjumin, edhe pasivitetin, edhe argëtimin mund ta kthejë në adhurim. Po ndërkohë në Islam a ka disa adhurime që janë, po themi specifike, speciale dhe të veçanta që nuk janë si adhurimet e rutinës së përditshme. Falënderimet i takojnë Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi vullnetin e profetëve Muhammedin alayhi salatu wassalam. Po është e vërtet, ne folëm për adhurimet që njeriu me anë të niyetit të tij dhe qëllimit, të cilin e ka për të kënaqur Zotin dhe për të qenë konform rregullave dhe brenda kufive që Zoti i madhëruar i ka caktuar gjithmonë në adhurim. Pra dhe gjumin e kthen në adhurim, edhe ngrënien, edhe pirin, madje edhe ato edhe qefin, argëtimin e kthen në adhurim. Megjithatë ka adhurimet nuk janë të njëjta, nuk janë statike, ato ndryshojnë nga njëra tjetrën, ka disa kanë pesh të patjetër, kanë disa adhurime të cilat janë obligative. Ne përmendëm që njeriu afrohet më tepër ke Allahu i lartësuar me ato të cilat Zoti ja ka obliguar, adhurimet të cilat janë obligative. Dhe po të shikojmë në Islamin si tërësi, do të gjejmë ke hadithi i Xhibrilit, një ndër hadithet më të mëdha, ku Xhibrili vjen tek profeti Ali (alayhis salam) dhe e pyet për tre gjëra, për tre kategoritë si mund të themi të Islamit në tërësi. Në fillimisht Xhibrili, i cili vjen tashmë në formën e një njeriu tek profeti Muhammed alayhis salam, duke si në formën e një udhëtari, por që nuk dukeshin tek ai shenjat e udhëtimit sepse ishte një njeri me flokë shumë të zeza, me rroba shumë të bardha, askush nga pranishmit nuk e njihte dhe nuk njiheshin, nuk dukeshin tek ai tiparet e një udhëtari. Dhe thot profeti Muhammed alayhis salam, o Muhammed, më trego çfarë është Islami. Profeti alayhis salam po të vëmë re në përgjigjen e tij, rendit adhurimet më të larta. Pra Xhibrili si në formën e njeriu tashmë ai tashmë pyet profetin alayhis salam. Sigurisht që Xhibrili kishte ardhur me një qëllim. Pra ky kishte don ardhi i Xhibrilit kishte një mesazh. Kishte një qëllim vetë të cilën profeti Muhammed alayhis salam ja përmend dhe ja tregon besimtarve, sidomos Umerit i cili rrëfen këtë ngjarje në fund. Xhibrili alayhis salam e pyet profetin çfarë është Islami. Profeti ndër të tjerë thotë Islami ndërtohet në pesë shtylla, ne e dimë të gjithë tashmë. Pesë shtyllat e Islamit. E para është dëshmia më madhore, dëshmia më e lartë, pra kur njeriu thotë dëshmoj se nuk ka zot tjetër me merit veç Allahut. I vetëm dhe i pashok. Pra largohen çdo lloj e thotë të fjalë, jo vetëm shprehje me gjuhë, por se është një fjalë të cilën e ndjen brenda në thellësinë e shpirtit dhe zemrës. Në brendsinë e tij largohet, pra nuk ka asnjë lloj iluzioni se krijuesi i kësaj gjithësie, furnizuesi, ai i cili kujdeset dhe mirëmban, është vetëm Allahu. Dhe se çdo adhurim, qofshin këto adhurime të zemrës, të gjuhës apo të gjymtyrëve, i takojnë vetëm Allahut të lartësuar. Ai nuk i, pra ky njeri që bën këtë dëshmi nuk i vë Allahut ortak. Nuk i vë atij të barabart, nuk i vë shok, nuk i vë ndihmës. E kupton që Allahu i lartësuar si krijues i gjithçkaje nuk ka nevojë për asgjë nga këto. Ai meriton adhurimet dhe lartësimet e çdo madhëri. E dyta është tani falje namazit. Po të vëmë re edhe për nga ana e rëndësisë, profeti alayhis salam ka përmendur më një herë mbas dëshmive, dy dëshmive, pra edhe pjesa e dytë e dëshmisë është dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Më një herë mbas dëshmive vjen falja e namazit. Për të vjen ana praktike, vjen ana praktike, pra dëshmimi falja e namazit është një nga adhurimet më të larta. Sepse atje kurorzohen të gjitha, si thuash, ndjenjat dhe ka një lloj, mund të themi një lloj raporti midis robit dhe Zotit. Njeriu kur lexon në namaz, pra çdo gjymtyr e tij, çdo nyje e tij është në një raport adhurimi me Allahun e lartësuar. Çdo gjymtyr e njeriu, pra njeriu qëndron në këmbë,
qëndron në rukuj, për ulur, qëndron në sejdë, pra gjunjëzohet fare ndaj Allahut të lartësuar. Prandaj edhe gjërat nga gjërat e para me të cilat njeriu do kur ti hapë regjistrat dhe do të shikohet tek libri i punëve të njeriu, të cilat na i shënojnë me lajket. Çdo gjë që flasim, çdo punë që kryem, të vogël apo të madhe, do të shikojnë gjën e parë, do të shikojnë namazin. Si ka kryer? Sepse namazin e tham që namazi është forma më e përkryer e shprehjes së falënderimit dhe mirënjohës. Ne ndoshta do ta përmendim edhe dhe më pas që njeriu kur adhuron Allahun e lartësuar, e adhuron sa i meriton të adhurohet. Dhe se këto adhurime janë në të bi të vetë njeriu. Pra kur njeriu adhuron Allahun, ai ka për kur adhuron Allahun me namaz. Atëherë çdo përveshje, çdo gjymtyrë është në një adhurim të veçantë. Çdo nyje është e nënshtruar e përulur. Tamam njeriu tregon Zotit, o Zot, unë jam rob i yt, i cili të përulem dhe të nënshtrohem, të më adhuroj dhe të lartësoj për çdo të mirë që ti më ke falur dhe dhuruar. Kështu është njeriu kur e dëshmon praktikisht e ndjen dhe vetëm të. Shiko, prandaj ne këto adhurime ka një lloj kënaqësie kur njeriu sa më tepër e kryen edhe përsos adhurimin, aq më tepër e ndjen. Edhe raport me prindin thoshte shpesh ndryshe është kur ja dëshmojmë dashurinë dhe ndryshe është kur e përqafojmë, pra sikur e ndjejmë më tepër pra kur i vëmë gjymtyrën në vizë. Padyshim. Po, shiko, Zoti i lartësuar, ne e tham në emisionin e kaluar, lumturia mund ta kërkosh në shumë forma. Por lumturia, qetësia, kënaqësia e vërtet është aty ku e ka vendosur Zoti i lartë. Njerëzit mund të thamë në paraja, femrat, qefi, të gjitha këto. Mund të frimë me qefe, por jo mund të dhurojnë dëfrim, por nuk të dhurojnë lumturi. Nuk të dhurojnë kënaqësi, nuk të dhurojnë emocione. Njeriu ka emocione të tilla në namaz. Flasim se dikush mundet masi dëgjon këtë fjalë dhe fillon edhe falë dhe thotë unë nuk po e ndjej. Padyshim që namazi i cili dhuron këto emocione duhet të jetë ai namazi korrekt. Sepse njeriu shpesh herë angazhohet. Zemra, trupi i tij bën veprimet, po zemra e tij fluturon. Nuk është, pra zemra nuk është bashkë me ty në këtë adhurim. Dhe njeriu kur adhuron Allahun në namaz, padyshim që i ka shprehur falënderimet dhe mirënjohjen më të madhe. Është edhe një formë lutje, namazi është edhe një lutje, sepse lutjet vëlla janë dy llojesh. Lutjet cilat shprehen me gojë, o Zot më jep, o Zot më dhuro, o Zot më fal, o Zot më largo. Edhe një lloj lutje nëpërmjet e shprehur nëpërmjet adhurimeve, sepse ti kur ne edhe kur falim namazin, ne i kërkojmë Allahut shpëtimin. I kërkojmë Allahut të mirat e kësaj bote dhe të botës tjetër. Pra dhe leximi dhe leximi Fatihas profeti tregon se Allahu i lartësuar ka thënë e kam ndar namazin mes meje dhe robit tim. Dhe në këtë prizëm, në këtë fjalë, pra Allahu i madhëruar ka për qëllim surën Fatiha. Kur ne lexojmë surën Fatiha në çdo namaz, madje në çdo rekat, në çdo moment që ne i qëndrojmë këmbë, lexojmë Fatihan, thotë Zoti e kam ndar mes meje dhe robit. Mua më takon ajo që meritoj dhe robit i takon. Kur robi thot me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, Allahu thot më lavdëroi Zot, më lavdëroi robi im. Kur thot falënderimi i takon Allahut, pra më madhëroi derisa shkon ija kena budu e ija kena stajin. Ty të adhurojmë dhe tek ti mbështetemi. Thot, kjo është mes meje dhe robit tim. Pse? Këtu ka adhurim, pastaj ka kërkim mbështetje. Sepse nuk mund mbështetje të robi ke dikush që nuk ndjen diçka për të. Si mund të kërkosh mbështetje ke diçka që ti nuk e ndjen, nuk e kërkon, nuk e admiron, nuk e madhëron, se vlerëson. Nuk mundet. Pra, kjo do jetë pastaj një mbështetje figurative e cila nuk prodhon, nuk ka sukses, nuk ka mbështetje plot dyshim që po e provojmë mirë. Nuk ka fryte, nuk ka fryte. Nuk ka fryte asaj të cilës ti kërkon. Është si dikush i cili kërkon
është në mes të ujtit, duke u mbytur dhe kërkon ndihmë nga një që nuk din not. Ti vetëm thjesht është ajo, po kërkoj ndihmë, po ti e din që ai nuk din not. Pra, mbas kësaj dhe në fund të surës Fatiha, të cilat janë lutje dhe kërkesa, ajo i takon robit. Dhe Zoti fuqiplot normalisht që i përgjigjet atyre robërve të cilët janë të sinqertë, janë të vetëdijshëm. Në çdo pjesë e trupit të tyre është me ta në këtë adhurim. Dhe patjetër që në këtë moment njeriu gjen atë kënaqësinë, atë ndjenjë të cilat janë të papërshkueshme, që tham, nëse do të kishin mundësi bijtë e mbretërve na luftonin për të na marrë të ndjesi, të lumturi dhe kënaqësi që ne ndjejmë shpirtat tanë gjatë adhurimit, do të na luftonin për të na marrë. Se pasaj adhurimi dytë hoqë vjen zekati. Vjen zekati, por se për të ndalur dhe pak. Zakonisht në shqiptarët kemi shumë taksa, dhe kur paguajmë taksa trishtohemi shumë. Si mund të lumturohet njeriu kur nxjerr për xhepin e tij? Ta vonojmë pak, meqense ne si shqiptar kemi pak frikë. Taksën, kjo nuk është taksë në fakt. Donë është shprehje, mund themi shprehje e gabuar, ta themi taksë. Jo, kjo është detyrim financiar i cili na shërben ne, por le të ngelim edhe pak namazin. Namazi si adhurim është një nga adhurimet më të mëdha, edhe për faktin se njeriu si natyrë është një i ndërtuar nga i krijuar nga mish, gjak, shpirt. Pra herë von i dobët nuk i përmbahet këtyre shpesh herë nuk i bën dot ball joshjeve, shkanë, luhatet, dopsohet. Dhe këto 5 namazë që janë gjatë ditës dhe natës, njeriu bën një vetë pastrimi me këto namazët. Sa që profeti Ali Selam njëherë i thotë shokve të ty, thotë, puna e namazit është si një lumë, në të cilë njeriu kalon 5 herë, futet edhe del në të 5 herë, në ditë. Ta do të ngeli pa pasërti njolla, papasërti, pislëk, vruk, ke këtë njëri, i cili hynë edhe del, 5 herë ditë nga këtë lumë, pa dyshim që. Pra namazi është një freskim dhe një repertoritje? Pa dyshim. Namazi është një, si thuash, pastruës për njëriu, si thuash, vetë rigjallërohet, rimer vetën me namazin, por është edhe një parandaluës i të keqës. Një nga gjërat që bën namazi, është se e parandalon njeriu nga veprimet e këqija. Namazi i cili kryhet denjësisht, konform rregullave dhe kushteve, e pengon njeriu nga veprat e këqija, të urryera, veset e ulta. Allahu i larësuar thot, me të vërtet namazi e pengon njeriu nga veprat e këqija dhe të ndyra. Është e pamundur që njeriu i cili kryhet namaz me vetëdije të plotë, që të kryje vepra të shëmtuara. Edhe nëse pije, së paku nuk e ka pjesë të sjelljes dhe... Nuk e ka pjesë të sjelljes, sepse njeriu, thamë ne, që është nga natyra, ndoshta në emision më vete do të flasim për mëkatin dhe natyrën e njeriu. Nga natyra është që njeriu gabon, harron, hutohet. Por nuk qëndron në këtë lloj hutie dhe gabimi. Edhe mënyra ose masa e gabimit, njeriu i cili është gjithmonë në kujdeset për këtë namaz, Zoti do të kujdeset për ta. Njeriu i cili gjithmonë e fokuson, e ka të lidhur shpirtin e ti me namazin, Zoti lartësuar pa tjetër që do të kujdeset për ta. Profeti ka përmëndur një hadith, thot, 7 grupe njerëz i Zoti madhëruar do të ketë një mardhënje me ta, mardhënjë të veçantë. Do t'i vendosin në njën e arshit ti ditën ku të gjithë njerëzit do t'jenë në ankth, në stres, në pritje se çfarë do të gjykojë Zoti i madhruar me ta. Madje kur nuk do të kenë, si thuash, dielli do të jetë shumë afër kokave të tyre. Do të jenë i pritje të zgjatur. Të gjithë përpara Zotit, të gjithë në frikë, ndërsa këta persona, 7 persona, Zoti i lartësuar do t'i vendos në hijen e arshit të tij, pra do të kenë një lloj qetësie, një lloj marrëdhënie të veçantë me këta. Një sjellje e veçantë e Zotit me këta njerëz, për faktin se këta janë përpjekur të sillen me Zotin
në mënyrë të veçantë nga të tjerët. Një ndër ta është dhe i personi cili zemra ti ka qenë e lidhur me xhamin. Jo, thjesht e lidhur me tullën dhe betonin, me objektin. E lidhur me xhamin sepse ai është i përmalluar për ta falur namazin. E profeti Muhammed alayhis salam don aq ndjente namazin, aq dhuron mirësi dhe vlera dhuronte namazi ke profeti alayhis salam, sa që i thoshte muezinit të tij, qetësona me namaz o Bilal. Rehatona. Pra, njeriu gjen rehatin ngushëllimin ke namazi. Namazi jep forcë robit. Namazi madje edhe atë fëmijën e burron. Namazi e bën njeriu krenar. Sa më tepër që njeriu tregoj kujdes ndaj urdhave të Zotit dhe obligimeve dhe adhurimeve, aq më tepër Zoti i madhruar do t'i japë këtij njeriu sukses. Madje sukses nga nuk e pret, sukses në dije, sukses në familje, sukses në biznes, sukses në çdo aspekt të jetës tij. Ndërsa në lidhje me zekatin, po të shikosh se çfarë ka obliguar Zoti i lartësuar tek zekati, do unë e kupton që ajo nuk është taksë. E njeriu shpeshherë gjatë marrëdhënieve të tij me legun, edhe pa dashje abuzon. Dhe në momentin që njeriu abuzon, qoftë edhe pa dashje, ka nevojë për një lloj pastrimi, vetë pastrimi. Pastrim të shpirtit nga kopratësia dhe egoizmi, po dhe pastrim të asaj që ai ka fituar. Për lloj dëshmie që nuk ka varësi, nuk ka lloj, nuk është skllavi asaj. Ti shpreh mirënjohjen ti Zoti fuqiplot i cili të dha mendje të shëndosh për të menaxhuar pasurinë tënde dhe për ta shumëfishuar atë. Falenderon këtë Zotin fuqiplot i cili të bëri ta ruash këtë pasuri, që ta shumëfishoj atë. Tregon falënderim dhe mirënjohje Zotit fuqiplot i cili të ka dalluar nga njerëzit e tjerë, që dora jote është lartë dhe nuk është poshtë që merë. 2.5% e vleftës, pra nuk është taksë. Ajo është një detyrë të cilin e ka muslimani si shprehje e mirënjohjes, falënderimit, një pastrim të egos, pastrim të nga kopratësia, pastrim nga, si thuash, nga të qenurit e njeriu si fodull, pra, po ashtu edhe pastrimit të pasurisë që njeriu me ndonjëherë edhe pa dashje mund ta fitojë nga rrugë jo të duara. Sidomos në një kohë kur tregtia shpesh nuk është fort e pastër. Sidomos në kohë që ne jetojmë sot, domethënë njeriu ka muslimani ka nevojë patjetër që duhet ta japë zekatin sepse kjo është detyrim të cilin ai e ka kashi Zotit madh. Nuk është taks. Ndërkohë, ne bëjmë një shkputje të shkurtër dhe vijojmë edhe me adhurimet e tjera. Pra miq, shihemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi sërish në studio dhe do të flasim pikërisht me dy adhurimet e tjera, Hoxhin Angeler nga 5 shtyllat e Islamit. Na ka ngelur agjërimi dhe haxhi. Çfarë mund të thoni për këto dy adhurime të rëndësishme gjithashtu? Po, në fakt ne kur po flasim për këto adhurime nuk po japim detajet e këtyre. Normalisht ai i cili dëshiron që të njihet me detajet patjetër që do të gjejë në libra, në çdo libër themeltar të mësimeve islame do të gjejë rreth shtyllave të islamit. Pra ajo qëllimi jon është për të treguar dhe vënë duke adhurimet e veçanta. Pra këto janë disa nga adhurimet e veçanta të cilat Allahu i lartësuar i ka bërë obligim për njerëzit. Ndërto, thamë ne, namazin, thamë zekatin, agjërimi. E veçantë e agjërimit është se agjërimi është një adhurim që në realitetin e ti nuk e është midis robit dhe Zotit. Pra, mund të hiqem se agjërus, në i moment që mund të fshihem, mund të pi ujë ose ta ushim. Pra ndaj Zotit i lartësuar ka thënë, çdo vepër e birit Ademit është për të. Po fut edhe nëse nuk është njëti për ta madhruar Zotin, nuk është agjërim edhe nëse nuk pije. Nuk është agjërim, pra agjërimi është tregon si thuash shprehjen më të lartë që të vetëdijësimit të robit në adhurimin që ka kashi Allahut. Pra kur thot un po agjëroj për Allahun, ky adhurim është i veçantë. Me njerëzit sa do të përpiqet mundohen që ta shohin realitetin e vetëpërmbajtjes, kufizimit që i bën njeriu, nuk do të arrijnë dot. Don realitetin e tij e një vetëm Allahu. Prandaj ka thënë
e ka veçuar Zoti i Madh agjërimin. Çdo punë e birit Ademit është për të me përjashtim të agjërimit. Ai është për mua. Dhe unë di si ta shpërblej atë. Shpërblimi i agjërimit është veçantë. Qofse adhurimet e tjera kanë një shpërblim nga 7, 10, 700 fish, shpërblimi i agjërimit nuk dihet se sa shkon. Kjo është në, si thuash, në bazë sepse agjërimi nuk është vetëm thjesht agjërimi i barkut dhe gojës. Ose mënjanimi nga kontaktet seksuale me bashortën gjatë ditës, jo. Është agjërimi i syrit, agjërimi, domthonë fjalë, nga fjalët e këqija, agjërimi i veshit, agjërimi të gjitha gjymtyrëve. Çdo gjymtyrë agjëron pra vetë përmbahet edhe kufizohet nga çdo gjëra, nga gjërat e ndaluar, por edhe nga disa gjëra të cilat janë të shëmtuar dhe nuk përkojnë me këtë adhurim, me agjërimin. Pra muslimani gjatë muajit Ramazanit është në shkollën e edukimit. Edukon vetë vetën e ti duke bartur dhe risjell të këvetja të gjitha moralet, të gjitha etikën islame. Ndërsa haqji është asambleja më e madhe. Është grumbullimi më i madhë. E kongresi vjetor, kongresi vjetor i muslimanve. Të cilët vën në vënd një nga thirjet e profetit Ibrahim a.s. Babajt i gjithë profetve, i cili kur rindërtoj qabën, Zoti tha, thiri njërzit tash më për haqë, tha, o Zoti im, si do të më gjëjojnë zërin tim, tha, ti thiri dhe ne do të apërqojmë zërin tënë të kata. Thot, Allahu i lartësuar dhe kur Ibrahimi, dhe ti thiri njërzit për në haqë dhe do të shohë se ata do të vinë nga çdo ska i largët, dhe ashtu është vërtet, njërzit mblidhen në këtë kongres vjetor kaq të madh, nga çdo ska i largët, shkojnë atje të nështruar, të përullur, me modestin më të lartë, duke veshur ato dy petka, të cilët tregojnë se ne jemi zhveshur nga çdo mirësi që na ke dhuruar Zot, ashtu siç do të jemi përpara te ditën kur nuk do të kemi asgjë, as pasurinë, as evlatët, as pushtetin, atje janë të barabartë të gjithë, tregtari me fukarajin, i bardhi me xhiun, ministri me nënpunësit e tij dhe njerëzit e thjeshtë. Atë ditë dhe në atë moment, në atë adhurim, të gjithë njerëzit thonë, ne jemi krijesat e tua, o Zot. Pa dallim. Të gjithë kemi nevojë për ty. Gjithë e kush në formë dhe mënyrën të jemi përgjigjur thirrjes për të adhuruar ti, sepse edhe qabja është vetë simboli i njësimit të Allahut të lartësuar. Ati e kanë bërë haqë dhe kanë ardhur rreth e qarë kësaj të pothuajse të gjithë profetët mbas Ibrahimit alayhi salatu. Dhe haqë është i kompleks adhurimit, pasaj padyshim, padyshim, ati e mblidhen të gjitha adhurimet, prandaj dhe kurbani bajramit, se ka një keq kuptim midis shqiptarve. Bajramin e Ramazanit e quajnë bajram i madh. Ndoshta nga që shqiptarët e Shqipërisë nuk e dike trevat e tjera, shqiptarët e Shqipërisë ndoshta edhe në diktaturë kanë ruajtur atë agjërimin, edhe kur vinte, pra gëzoheshin, kurse haxhin i kanë patur të mbyllura të gjitha rrugët, edhe haxhin dhe kurbanët e kurbanet gjitha. Por në të vërtetë kurbani i madh dhe dita më e madhe e Zotit është kurban bajrami, në të cilin mblidhen të gjitha adhurimet bashkë. Ati mblidhet kurbani, mblidhet tavafi, mblidhet namazi, mblidhen të gjitha, pothuajse të gjitha adhurimet gjatë kësaj dite. Prandaj është edhe kurbani i madh. Ndërkohë Hoxh, Zoti shpesh i tërhet njerëzit për adhurim. Edhe ju përmendët pesë adhurimet kryesore, siç ishte namazi, zakati, agjërimi, haxhi dhe të tjera. Ndërkohë, pse Zoti mirë të vazhdueshme i tërhet njerëzit për të adhuruar atë, ndërkohë që Zoti nuk ka nevojë për adhurimin e njerëzve, do të thënë, pse kjo lloj kontradikte në pamjet parë, nëse mund të themi kështu. Pra Zoti nuk ka nevojë për t'u adhuruar, ndërkohë që vazhdimisht i thret njerëzit të ju bën thirrje përmes Kuranit ose këshilla e profetike që njerëzit të kenë shumë kujdes ndaj adhurimeve të Zotit. Shpeshherë kur kemi kontakte me njerëzit, sidomos ke njerëzit të cilët kanë tendenca ateizmi ose nuk kanë njohuri, nuk kanë njohuri të duhura rreth Islamit, shpeshherë bëjnë këtë pyetje, po pse duhet falim, pse kërkon Zoti nga ne të adhurojmë? Qa përfitimi. Në fakt i kishtë ta njërës në vetëdijesin e tyre, gjdo gjë rëtullojnë në rreth njëriut, edhe njëriut është lakë miqarë. Edhe mendojnë se si që ka përfitimi njëriut, ka ato që kërkon, detyrimisht kjo ndodhë edhe ke Zotin. Për krasimi e bërë njërzore dhe... E bërë krasimi njëriut, sepse a i nuk e percepton do të Zotin,
përgjithsi këta, tipa nuk e percepton dot Zotin sepse nuk besojnë përgjithsisht tek Allahu, tek Zoti i lartësuar, edhe çdo gjë mirë do shkon tek njeriu, pra nuk te i kalon dot logjika ti mbi njeriu dhe kështu që fillon dhe e krahason kur njeriu kërkon diçka, pra ma bëj këtë, ai ka përfitim. Edhe mundohet ta krahasoj Zotin e lartësuar me. Faktikisht kjo lloj të menduar gabim, sepse po të tjesh pak më i kujdesshëm, edhe tek vetë marrëdhënia të raportet njëri-njëri nuk është gjithmonë e tillë. Ne kur shkojmë tek mjeku, gjëja që urrej më tepër janë ato ilaçet. Të cilat do të shpesh herë nuk kanë shijen e duhur. Pra nuk do thotë që kur mjeku na kërkon ne të pim këto ilaçet e hidhura, ai kërkon një të mirë për veten e tij, ja, absolutisht. Ai kërkon të mirën e pacientit. Pra e mira kthehet ke kush? Ke pacienti. Në fakt paralelizmat nuk shkojnë që të bëjmë me Zotin, por kjo është një formë për të kuptuar njeriu, për të kuptuar që jo gjithmonë ajo që kërkojnë edhe midis ne njerëzve është në dobin ton. Përkundrazi mund të jetë në dobin e palës tjetër atit që po i kërkohet. Ndërsa ke Zoti i lartësuar, i cili nuk ka të krahasuar, nuk i përngjan krijesave. Allahu i lartësuar nuk kërkon se ai ka nevojë. Allahu është i vetë mjaftueshëm. Ata e madhrojnë qiejin dhe tokën, çdo gjë që është në këtë ekzistencë është krijesë e tij e cila e madhron me formën e vet. Zotin e lartësuar e madhrojnë të gjitha krijesat me formën e vet. Qiejin dhe tokën. Ndërsa njeriu që i ka dhënë intelekt, e ka lënë të lirë, në dash adhurojë Zotin, më adhuro, në dash jo. Përfundimi pastaj është në varësi të asaj që ti ke zgjedhur. Zoti i Madh ka zbritur librat, ka sjellë profetët, e ka lënë njeriu të lirë. Tashmë pse na kërkon Zoti që ne ta adhurojmë? Sepse kjo është në dobin ton dhe në të mirën e njeriu. Konkretisht çfarë dobie përfiton njeriu? Konkretisht për shembull, njeriu kur e adhuron Zotin e madhëruar, ai do të arrijë shpëtimin. Njeriu kur adhuron Zotin e madhëruar, do të arrijë mirësinë e kësaj bote dhe botës tjetër. Po të shikojmë në Kur'anin famullar, do të vëmë re se Allahu i lartësuar vë theksin se ai nuk ka krijuar asgjë kot. A mos menduat se ne ju krijuam kot dhe se tek ne nuk do të ktheheni? Zoti i madhëruar kësaj ekzistence i ka vendosur një kufi. Çdo gjë në këtë ekzistencë është krijuar me një rregull të caktuar dhe me një qëllim të caktuar. Një nga qëllimet më madhore është që ka njeriu është që ta njohë Zotin, ta lartësojë, ta madhërojë dhe ta adhurojë atë. Mos i përshkruaj atij shok në këtë adhurim dhe madhërim që i bën. Tashmë kur njeriu del dhe nuk e madhron Allahun, kush do të jetë përfundimit? Ne shohim për shembull, marrim një shembull konkret. Nëse jemi në një shtet që ka disa ligje. Dhe kush do të jetë në harmoni plot kush do të jetë në harmoni plot në jetesën që ndërton njeriu në këtë lloj shteti? Ai që del jashtë tyre ligjeve, apo i që është brenda ligjeve. Pa dyshim që a është brenda ligjeve. Allahu i lartësuar, kër i kërkon njëriut që ta adhurojmë, thot e Zoti madhuruar, thot në një hadith kutsi, hadith madh, thot, orën për të mi, ju nuk mund të më dëmtoni mua dhe asë më sinë një dobi. Nuk mund të më dëmtoni dhe asë më sinë një dobi. Nëse i pari nga ju, dhe i fundit për jush, njerëzët dhe gjindët bashkë janë me zemrën e njeriut më katil, më arrogant, më të shturë, njeriut më moskokçarës ndaj Zotit, më të keq. Thotë, kjo nuk më pakëson nga sundimi im asgjë. O robrit e mi, sigur i pari për jush dhe i fundi nga ju, njerëzit dhe gjindët bashkë janë me zemrën e njeriut më të devotshëm, më të mirit, më të përkushtuarit, kjo nuk do të shtoj asgjë mua në madhërim dhe në pushtet. Pra Allahu të lartësuar nuk ka nevojë që me adhurimet tona ne t'i shtojmë pushtetin madhërim. Ai është i madhëruar. Qenia e tij është e madhëruar, e adhurojmë ne apo jo? Madje edhe që ne e adhurojmë Allahun, ne i kushtojmë falënderime të veçantë të Zotit që na ka dhëzuar, që na ka bërë për atyre të cilët e adhurojnë dhe madhrojnë Allahun, sepse sa njerëz ka të cilët ende rreth e qark nesh,
jetojnë bashkë me ne dhe nuk i shkon ndërmendje që ta adhurojnë Zotin e errësuar. Pra, ti në momentin që adhuron Zotin, ti shpreh një mirënjohje ndaj Allahut të lartësuar. Dhe kjo mirënjohje kthehet pozitivisht përsëri tek ty. Kthehet në këtë dynja me një jetë të këndshme, të qetë, të sigurt, kthehet edhe në botën tjetër me shpërblimin e përhershëm. Sepse kjo botë nuk është bota e vetme. Përkundrazi, njeriu do të kthehet ke Zoti i tij. Dhe kur të kthehet, atje do të paraqitet me veprat që ka kryer. Nëse do të ketë kryer veprat të cilat i ka caktuar Zoti i lartësuar në këtë gjësi, ai do të jetë prej të shpëtuar. Pra edhe pse është kohë e përkohshme, pra është jeta e përkohshme, veprat në këtë jetë e përkohshme janë vendimtare pastaj për padyshim, dynjaja është vend mbjell, dietarët islam thonë dynjaja është vend mbjellja e ahiretit. Pra çfarë do të mbjellim këtu? Do t'i korrim atje. Nëse njeriu këtu mbjell pra adhurimet, bindje ndaj Zotit, ati i cilit ka krijuar, ka bërë kaq, o dhan fenomenal, kaq të bukur, kaq të mirë, nëse adhuron këtë Zot dhe je mirënjohës, atje padyshim që do të marrësh shpërblime, mëshirë, mirënjohje. E nëse mos kokçari, atje do të marrësh harres, ndëshkim. Kjo është e padiskutueshme, sepse jeta e kësaj bote nuk është fundi. Nuk është fundi jeta e kësaj, me vdekjen njeriu merr fund. Jo, kurse si. Ka një shpërblim për punë mirët, ka dhe një ndëshkim për punë qind. Pra ata të cilët janë kriminal dhe të gjithë ata të cilët kanë treguar mosbindje, moskokçarje apo kanë qenë njerëz të cilët kanë sjellë dëm në njerëz apo ata që shpesh e kanë shfaqur lloj injorimi apo një lloj moskokçarje, pra e kanë vlerësuar çështjen. Padyshim sepse mohimi i Zotit është detyrimi i tyre ndaj Zotit. Po të vim në mohimin e Zotit, mohimi i Zotit është në disa forma, prej tyre është edhe moskokçarja ndaj thirrjes së profetëve dhe mesazhit hyjnor. Pra në momentin që një mjek të thot, këtë duhet ta kurosh ose pra ndryshe ti ku këmba. Ti do hahu. Atëherë kush është rezultati? Thot kuroj, sa kemi dëgjuar që kanë nënvlerësuar këshillat e mjekut, edhe kanë pasur pasojë edhe fatale tragjike. Por faleminderit për gjithë kohën që na kushtuat të argumentet që sollën studio. Faleminderit edhe juve. Ishte kënaqësime. Dore miq, këtu e mbyllim edhe sot, ky ishte emisioni sot në forum për adhurimet specifike, ku Hoxha fokusua tek 5 shtyllat e islamit. Ato janë që kanë një peshë të veçantë dhe një rëndësi të madhe në raport me Zotin. Zotë i shpëlojë që në ndoqë të miru të akofshim, selam aleikum.